Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh e, Një hadith rëndësishëm për një qësi me së rëndët mu pa isë E ajo është të qenërit e, bujar i gjymert dhe jo të qenërit i të këpras, do shtërënguar Kallë me një hadith të në traspëtën Gjabiri, radi Alanha, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka pyet një herë Beni Salema, Beni Salema në Medinë. Ka thonë, "Kush është zotri juaj? Ju, ju, ju? Kush është zotri juaj? Kush është ohesi juaj? Kush është kush ohes paria kryetari ju?" Në fisë Beni Salema e ka pas veten atë. Isli ka ohes Hazra ë Ausen edhe Khazraj. Kanë thonën, ajo është Gjud ibn Kajs. Gjud, Gjud ibn Kajs, e ka po Dhe Gjud ibn Kajs, është tënë se, e, ka qenë në rrugën e Abla ibn Selulit, në qashtet një fokët. Ka qenë një lojë munafiku, dhe thëtë. Tërë pegameri, sallallahu aleyhu sallam, kur ka pyth për të dhe këtoj, kanë përgjish, atë kanë shtu. Qa kanë thonë? Ka thonë, ala anna në bëkhiluhu në bëkhilë hu. Ka thonë qëka, aj e, e shohim, e shohim, si një kopras të madhë. Si një kopras të madhë. Pra ka qenë kopras i cili nuk i ka dhonë njerëzve drejtat, edhe nuk ka qenë bëmish nda njerëzve, nuk ka qenë bujar ndaj njerëzve, po edhe ndaj familjes vet, ndaj farifisit vet e kështu me radhë. Do të është një është një hor si një koprac, njerëz që s'kan kërkuar për itina diçka më kry pun, apo në nevojë e ka shtrëngu dorën. Edhe nuk ju ka dhënë njerëzve. Apo me më e shumë. Thot Allah, alefsem, për jam mirë se Allahu alehsem kur ndëjon këtë fjalë për tyre, do të thotë da'in adwa min al-bukhl. A ka Më të madhe, më të se sa koprasia. A ka ma të ronë sësa këpërasia. Allohëm, bërë sejjë dukum, Amr e mnël gjemuh. Të të qka, u dhesi juaj, për këti momenti, ka me qenë Amr, Amr Gjamuh, e mnël gjemuh. Amr e mnël gjemuh, në kohën e gjahiljetit, ka qenë për atyre qëli, i ka mbëkshur i dhitë në të kohë. Mbëkshur i dhitë dhe. Dhe pas e ka pranu islami, e ka ndrejsh islami atina, ka qenë islami atina shumë i mirë musliman, shumë i mirë shbo, që ka është kujtes për velimet e pejgamberi sër Allah Halim, sërën kura e është martuar, velimet, dashme e pejgamberi sër Allah Halim, sërën kura ka vëdo dashme al të pejgamberi sër Allah Halim, a e është kujtes për to, jo vetëm menagjimin e tyre, po edhe ka qenë dardhan, dhe edhe kalon për i pasurit zvet, për dashme e pejgamberi sër Allah Halim, Hadithin e tasë Bukhari Bukhariu në Edebel Mufrat. Edebel Mufrat, edhe Shekhe Albani, Rahmetu dhe Alej, e... thotë se hadithi, hadithi rësaj. Që këja ditë për jamërë sallallahu alai sallam, në <coughs> mësën disa mësime, në jetë disa mësime. Të rëndësishme që du të më ditë muslimani. Mëslimi për është se për jamërë sallallahu alai sallam është kujdes për të fisele, tyrë, kapyt, kushen, tyrë, që është të fisëve, gjendje e tyre, kapyt, kushën, o hecet e tyre, që minjovët ata, me ditë se kushën, Edhe këto duhet me bu kush, duhet me bu kretar i shtetit, duhet me bu përgjesi një qytetit, se në me di se kush, qëfar pozita është ka, qëfar përgjesi e ka, a jënë të i pozita përgjesit e tyre në vena për, duhet, kretar i shtetit ka përgjesi, kretar i komunës ka përgjesi të veta, që të me këshu se qësh përshkan, rjedha e punve, e cëria e punve që përshkan, në përlagje, në përmahala, në përfshatra, e kështu me ra. Qo është e primësime të tjera se, e kryetari i shtetit ka drejt me saktu këndën ai që është që është më më i mirë në të mirën e shoqërisë. Çdo do me saktu për shkakun dikon përgjës, një ministër apo një ulhes, një një, një institut diçka drejt, kjo i takon kryetarit të shtetit musliman që me zgjedh ai ato në qoftë se shef që është më i mirë për përgjësi. Mësimi i tetë se lejohet përgojimi për ndonjë nevojë. Për një, një interes mal, një vërdit mal, e sëpse pejgamberi së rrasëm i ka pyt. E javë ka pranu atyre qërtimin për atë person, për gjudëm në kajis, edhe pse, edhe pse, aj nuk ka qenë prezent aty. Dhe kështë një përrasëve, kur gjibeti lejohët, kanë thonë djetarët. Mësimi tjetër është se, e, nuk ka turp matë madhë, dhe që është marë nësishmë që më në të zonë këta dit, nuk ka turp matë madh, edhe nuk ka defekt më të madhë, nuk ka cilësi më të keqe, më të shëntume, se sa kooperacija. Se sa kooperacija. Sepse, kanë thonë djetartë, se praktisja e shpenzimit në gjërat e nëvëshme, nga frika se mos po varfrohet, bjenë këndërshtim me shëriatin, Në ti nuk i besën, kujt, Allahu të zëvgjel, prentime të tina që ka thonë. Allahu të zëvgjel, ka thonë, ka thonë, ola të këtullu a ola dhe këmë min imlakin, këshkja të imlakin, ka thonë, mëse vres në fmi të juaj nga friga varfëris. Të të ajësili e shtërëngon dorën, nga friga se më pos po varfërohët, bjen këndështim ma ato shka ka prentu Allahu të zëvgjel. Me qëllimit Allahu të zavgjall. Allahu të ka, ka thirë që na me qenë që ka dërdhanës, me qenë gjymertë, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithe shumëta, Allahu azza jall sa ayet el Kur'an ka thon infiku, yatni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithe shumta kështu më radh. Do sa sa ayet el hadithe ti që më shpenzua. Sa ti ti e bësh Çdo ditë në mëngjes Allahu azza jall çdo melek thot atij si jep, thot jepi, atij që ndar thot ndalja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë Allahu wasallam min ayat ayat hadith kusi thot anfiq anfiq alik o biri o robim jep un ti jap ty o biri ja demit jep un ti jap ty jep un ti jap ty Allahu zel po po premton ti kur e nal këto sikur nuk je ty besu Allahu te zel premtime vetina andaj shumë e çortu me andaj ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka ka thonën Uh, o e ju dëjnë edhua më në lëbëkhëll, e ku ka së mundje më të rëndë se sa ko pracija. E ku ka së mundje dhe ko ka thonë djetartë e prishfen, edhe të bjenë, cil lavdota të, të shija për njerëz, njerëz të folin kur i ti kopras, njerëz të folin kesh për ty, mos u dhe mos e çorton këso raste, vetëse vetëse vetë. Ky hadith i pejgamberit gjithashtu na mëson se lejohet të uh, më zgjedh më të mirin, më të vlefshim, cili është në interes të fisit, kabiles, të ymetit, po sa që resht në qovë se a i ka cërësit bujaris, është njëri bujar, është njëri dardhans, është i gjymert, pe jam e sëm, ka qenë shumë bujar, pe jam e sëm, ka qenë shumë bujar, që shumë është nuk ka kush që i ka lyp, di shka pe jam e sam, sër, dhe se ka se ka nalë kur heqë, E, në kësa rast e vje puna me zjedi, kanë për odhej me shyrë ata që është bujarë, jo ato që është kopratës. Jo ato i cili është kopratës. Gjithashtu, kjo ati dhe pegameri së Allah, e cilë me tregonë se, dhe jo të minimu tjerve në përdarës me bashkëpunua, se kusë që ka bo kjo, kjo sahabiju me pegamberin së Allah, e cilë me tregonë se, e, cilësit e këqia, Me qëri të shia të kënjë ju, lërë është me qujtë së mundje. Se kurse që ka qujtë pe jamberi së Allah. Në të shisi të shia, më lërë me qujtë së mundje, se dhe pe jamberi së asëm ko për qëmë së mundje. Dhe kjo ati dhe pe jamberi së asëm e qërton shumë ko dhe se ajo bjen dësh me u heqen. E, dhe se ajë cili është i gjymerë edhe është dorlirë, e meriton mos shumë me për, me me, me të tjerat. Mos shumë meriton mos shumë me jo të tjerë. Lusim Allahun në zel që na bëj dordhënës. ë për atyre të cilët janë bujar, fisnik, nuk gurojnë me dhonën, me ndihmën njerëzve, me ju shy njerëzit, me kujdes për njerëzit. Allahu azza është ai i cili jep sukseset. Sallallahu alejhi ve sellem Muhammed wa akhiru dawana alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.